Zonja kryetare, mua më vjen mirë që së pari, ashtu siç dhe pranoi kryetari i grupit parlamentar Parti Socialiste, ka një problem me mjekët që largohen. 1200 mjek janë larguar dhe më në fund qeveria po e sheh që ka një situatë dramatike përsa i përket shifrave të largimit mjekëve nga Shqipëria, por kjo nuk ndryshohet me forcë. Ju keni qenë prezente, keni qenë vetë ministre arsimi kur u bë reforma e arsimit lart, e cila sot ka treguar se si ka dështuar. Sot universitetet publike janë situatën e tyre më të keqe. Reforma që nuk kanë gjithë përfshirje, reforma që zgjasin në kohë dhe nuk përfshin jo vetëm grupet e interesit, por njëkohësisht edhe deputetët këtu në parlament janë të destinuara të dështojnë. Kryetaria e Komisionit Medias po ju kërkon vetëm diçka. Ju me forcë në kartonve, ashtu siç e bët sot e miratua, do ta miratoni edhe mbas 2 javësh, edhe mbas 1 muaj, mbas 3 muajsh. Kryetaria e Komisionit Medias po kërkon që ky diskutim të zgjas në kohë. Seanca e datës 20 korrik është tashmë e ngarkuar. Zonja Tabaku. Po më lëni të përfundoj zonja kryetare. Zonja Aca ka i tha vet tash i po procedurë ju po citoni çfarë tha zonja Aca. Unë nuk e di çfarë tha zonja Aca se nuk e dëgjova. Po më rëni shëtim timin. Po vet zonja Aca, nuk po është procedurë të citoni zonjën Aca. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike mund flas besoj apo jo? A kam të drejtën të ngrej një shqetësim për procedurë? Kemi të drejtën të flisni për procedurë, por përmbajemi procedurës. Pa tjetër, do t'i përmbajemi, si ta gjykoni ju, në qofë se nuk i përmbajemi, ma ndërprit fjallën si që ke zakon. Atere, ky ligj ka nevoj që të diskutohet gjërësisht, sepse ndryshon sistemin, ndryshon mënyrën se si studentë mjekësis do të punsohen dhe do t'i përqasen tregu të punës në të ardhmen. Keni dhe një ligj tjetër që e futët legalizimin e kanabisit përsëri për datën 20. Është e pamundur që ky parlament në 2 javë të diskutojë 2 ligje kaq të rëndësishme në seancën e fundit të parlamentit kur parlamenti ka ndrejtur 3 muaj pa punë. Së dyti, Komisioni i Shëndetësisë duhet patjetër të përfshihet në diskutime. Projektligji u prezantua dje nga ministri i Arsimit dhe ministri i Shëndetësisë dhe duhet patjetër që të ketë një diskutim në lidhje me këtë çështje edhe në Komisionin e Shëndetësisë. Është e pamundur që diskutojmë dhe t'japim kontribut për aq sa përfaqësojmë dhe ne qytetarët, nëse vazhdon dhe sillet kështu parlamenti. Përndryshe vazhdoni miratojini ashtu siç e keni bërë gjithmonë.